Mënyrë thjesht, vetë specialistët binden, jo pse Aha. Vetë specialistët binden. Po si janë specialistët që nuk binden, është një që nuk binden, që nuk binden, që ka 1 milion lek në bank, që kanë ardhur në Amerika. Se nuk ja thua pleniut, edhe ti, shoqja në umë. 1 milion ka në bank. Ai është që refuzon. Edhe për Shkarimin? strukturën e metrave. Ajo është plotësisht e drejtë që gjatë viteve 81, 82, edhe nga sondat e këtij kërkimit në vendburimin e Amonicës kam punuar deri në 12 sonda. Edhe komplet ndërmarrja e Lushnjës, që ishte e specializuar për kërkimin e vendburimit të gazit. Ne këtë e pam, dhe prandaj nxjerr dhe përgjegjësinë time që masat që morëm duhet ishin më të shpejtë. Se konkretisht, do më thënë, duke filluar nga fundi i vitit të kaluar, edhe deri më sot, ne këtë ndërmarrje kemi vetëm një pikë në rajonin e Vlorës që vazhdon ta qenë mund të policia, edhe pikat e tjera i kemi hedhur mundësinë pranë Adriatik. Në rajonin e Divjakës, të Kryevidhit, të Kolonjës, të Lushnjës, të Ardenicës, sepse edhe me kritikën shumë të drejtë, dhe porosit që na dha në plenum në 6, dhe unë unë ndjej edhe përgjegjësinë kryesore, sepse edhe diskutova Për sa ton ishit juve për këtë 5 vjeçar? Propozim kishit juve për këtë 5 vjeçar? Sa? Për vitin 1984 kishin 2 milion 120 ton. Juve? More, propozim bët juve. Sa erdhi propozimi? Propozimi, pa, atë e dim neve që është 5 vjeçar. 84. Për 84. Propozim bët. 1 milion e 300 mijë. 1 milion e 300. Është e drejtë kjo? Më 1 milion e 200 mijë, ta që më. 1 200, 1 200. 1 e 200. Fillimisht erdhi një Po tash ti kupton që neve caktojmë këtu 1 milion e 800. Jeni të bindur juve nga 1 milion e 300 mijë që do të arrini këtë? Apo do të na thoni që na imponuat ju? Neve nuk imponojmë, po me fakte. Do me thënë, duke marrë parasysh të gjitha këto, janë vërtetuar në naftë, ne dalim me konkluzion që naftë duhet të kemi, kemi naftë, dhe duhet të arrim në 1 milion e 800 mijë, dhe jemi larg kuotave të gjitha. Neve rezerva nafte edhe të zbuluara kemi shumë, po përse. Po herë pse 1 milion Edhe e të 300 mijë? zbuluara kemi shumë. Ne ulësirën, po thojse sa e kemi gërvishur, nuk e kemi kontrolluar. A shikoni juve shok, kupton? E kishim 1 milion e 400 mijë 83. Këta, kupton, As 100. 1 milion e 400 mijë. As një 200 të realizoj. As 1200 nuk e realizon. Dhe, kupton, brenda vitit, me zor dhanë edhe 100 mijë. Do me thënë 1 milion e 300. Me zor. Kështu mund të themi që kemi zona, kupton, kemi fusha, kemi këto, kemi ato, jep qeveria, kupton, edhe dollar, si dhe në kupton makineri moderne, dhe për metodat e drita, një vit ri. Po u vëm. Jo se ri kjo, jo se, korrekt, kemi dhënë parat në dorë. Me qindra mijë dollar. Dhe janë serioze, më në shok. Si i kaloni këtë gjë?